kjo varse që mbaj sot në qaf. Qafurën që mbaj në fyt është durata me është rejnë që muri nga nxënësit. Mësimdhënësia shkollës Shkëndija në Suharik, Aferdita Bytyqi, e kishte marrë këtë duratë në ditëlindjen e saj. Në karrierën mbi 20 vjeçare të arsimtarës në sistemin e arsimit, ajo thotë se asnjëherë nuk ka planuar të marrë durata, të cilat janë të kushtueshme. Mu ka duk e tepërt edhe me të vërtit shumë e pushtueshme, sepse çdo centi në zonësit për mua është te mase. Gjithmonë mundohë në aty arsytoj se një letër ku shkrua në urime 7 marsit për mua mjafton. E se fundmi, mësimdhënësit në komunën e Suharekës e kanë të ndaluar të pranojnë dhuratat të shtrejnëta. Përveç një lule ose një liber, dhuratat tjera ndaluan të dhuruan për datat festive, 7 dhe 8 mars. Ky vendim është i qelluar, si pas arsimtares Aferdit Bytyqi. Simbolika e dhuratave duhet të jetë simbolik tama me qelluar një liber, një laps, një lule. Edhe mësuesja Sahadite Elshani e ka mirëpritur këtë vendim të drejtorisë arsimit. Elshani thotë se gjithnjë ka kërkuar nga prindrit që për 7 dhe 8 mars të mos blejnë dhurata të shtrenjta. Kam pas një lule tash që janë lule vjollcët, vazët e vogla edhe asgjë tjetër. Nuk i kam pranuar, gjithmonë kam bisedu me prindit që t'i lem këto gjëra, këto janë gjërat e kota. Vendimi është duke u mirëpritur edhe nga drejtori shkollës. Jo vetëm e përkra, po duhet edhe moralizu. Unë do të bisedoj edhe me stafin, edhe me kolektivin që të në përpiknin kjo dëmë thënë të realizohet. E drejtori arsimit në komunën e Suharekës të regon arsyet sepse mori këtë vendim. Prindit janë të ndryshëm, ka nana që janë shumë të pasëna, edhe njona nga to merë iniciativë për mi bon dhërat mësusës në thojza ose mësusit, kështu që njona tjera binë prej fëmit ndijen të pa barabartë. Përveç komunës e Suharekës, të martën edhe komuna e Istogut ka ndaluar dhuratat e shtrenjta për 7 mars.